Rëshfeti me miliona lek për të favorizuar kompanijin e cila do të kryon të vetëm supervizimin për rekonstruksionin mëtej të qendrave shëndëtësore në Tiran dhe Durës, që në pranga sekretarën e përgjishme të Ministrisë shëndëtësis Johana Duron dhe specialistën e lartë të shërbimeve publike Laureta Sheton. 330.000 lek të rinjë ose 3.3 milion lek të vjetra do t'i paguante kjo e fundit bashkëpontorës në ngushtë të Ministrës o Gerta Manastirliut që të firmoste tenderin. Shetos i pas prokurisë o posaq me ndërhyri tek këduro për të përcaktuar procedurën e prokurimit të zhvilluar nga Ministria e Shëndëtsis dhe Mbrojtje Sociale në cilësin e autoritetit kontraktor. Vetëm ky prokurim që prashikon supervizimin pa kosot e rekonstruksionit kap të vlerën e rreth 9 milion lekeve të vjetra, ndërsa për rekonstruksionin e qendrave shëndetësore me kosto shumë fish më të larta do kryeshin procedurat të tjera. Ndjekja metodave speciale të hetimit për përfshirë përgjimet dokumentua në rastin e korupcionit në nivel të kryo sekretarës së shëndësis, që bashkë me sheton, akuzohen për korupcion aktiv dhe pasiv i funksionareve të lartë qëtetror. Hetuesi të byros komtare të hetimit në bashkëpunim e forcen operacionale të policisë, arrestua në flagrantës Joana Duron dhe Laureta Sheton, ndërsa në, në zyren e sekretarës së manastirliut, u sekuestruan parat e marra së rëshfet. Vetëm një vit më parë me shumë buj, Kryministri Edi Rama dhe Ministri Aogerda Manasirli unisën fushatën e promovimit të programit komptar të rindërtimit të 300 qendrave shëndëcore, teksa si në shumë projekte, edhe në këtë ras dokumentohet ligjërisht korupcioni.